Të dashur miq, selamu alejkum. Të flasësh për dashurinë nuk është gjë e lehtë. Për arsye se dashuria është ndjenjë. Si e këtill, ajo duhet të përjetohet dhe atë që zemra e përjeton, gjuha e ka shumë të vështirë që ta thotë dhe ta shprehë. Ama edhe atë që e themi me vështirësi, prapë marrim mundimin që ta themi, të flasim për te. Edhe për dashurinë, për të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, kemi zgjedhur të flasim, por në pika të shkurtra dhe në bashkëpunim me përkujtuesin ditor, ne kemi bërë një projekt të cilin e kemi quajtur Dashuria si dhe pse. Andaj, mos e lëni rastin pa ndjekur.